Ramazani po vjen, pregatitje të Ramazanit, iftare, takvallëkit, namazit, shlyrjet përqarjeve, ngritjet vleznilakut, për ndryshe o vlezit e mi të gjithve, po ju tham e në veçan ti hoxalarve, këta ma falin këtë fjalë që po ja tham, se unë jam maj vjetri edhe nga bofsha, përqarja po e shihni vetë ümmetin Muhammed ku ka quali i salatu o salam, përqarja në Somali, përqarja në Afganistan, përqarja në Irak, përqarja në Siri, përqarja në Egypt, përqarja në gjdo vend ümmetit Muhammed sallallahu aleyhi o salam, përqarja në pedini ku na ka quali. Prandaj po ju rikujtoj mimbabil mudhakeri i thejnë arabisht, prej asaj që duhet me ju kujtue, jo prej asaj që unë duhet juve me ju mësue, se që të gjithë e dini, o vlaznit e mi, edhe ju që nuk jeni hoxhallar, po jeni gjemati onë, vlaznit tonë, sahabët nuk jenë pajtuen shumë mesele, e hoxhallarët e dinë, por nuk jenë armiqësue. E dinë hoxhallarët që a me falë namazin Medina, a me falë Beni Kurejdha. Kanë falë donë Medina, donë Beni Kurejdha. Nuk e në falë kretë më një vend. Mirë, po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dy palët i ka pëlqyer. Mas me ilanë, më rritë përqarjet. Pejgamber të Allahut Gjelle Gjelalu, Babe Birë, Davudi dhe Sulejmani, nuk e në pajtuën në mesele. Dytë fetfat kundër të kanë dhonë. Davudi tjetër fetfa, Sulejmani tjetër. E Sulejmanit ka qenë ma e përshtatshme e djalit vetë. Nuk e në pajtuën fetfa. Mirë, po, a jo nërbisu, a jo përqa? Jo. Ose gjemat janë është për gjemat, kje shumë më rëndësi, asmelacet nuk jenë pajtue në halin e ati që i ka mytë 100 vetë. Kanë ardhë një grupë për gjenet, kanë ardhë grupa tjetër, jo për të hëna, së jenë pajtue, a jo në armiksua. Jo, ama nuk jenë pajtue. Ka ardhë emri Allahut Gjellë Gjellalu me më një melek ekstra, matë në vendin piktu atje, piktu atje, kuj ka takua që sa ju kryu puna. Na tash o vlezrit e mi, hoxhallar, na kemi ardhë prej Egjiptit, prej Saudis, prej Dubajit, prej Libis, prej Sudanit, prej Bagdadit, prej Siris, prej Turqis, prej Pakistanit kemi këtu në Kosovë, prej Imarateve kemi prej Tunisit, hoxhallar, shqiptarët që kanë diplomon Tunis, na me janismi për unë rrymat e Sicili, ku i ka marrë ato rrymat e veta, ato strujat, kablat e veta, na nuk e di asë, jo 220 volt fazat, 2200 volt nuk kanë më në bardë. Prandej, ju thamë të gjithve, juve hoxhallarve që jeni kretë matrisa unë, edhe nga bofsha, ma boni halal, edhe nga bofsha, mos nga bofsha, isha Allah i nash përblen, ta ulim kretë përqarjen, ta ngrisim vlasni lëkin dhe dashurin, tja japim popullit tonë, ato që ka mujmë me adhon, se Kurani në mëson vë kullu linnasi, husna me adhon njeri, ato që kanë, besimtarve tonë, ato që kanë është më mirë. Kurse, populatën tonë si brumë, ta quj brumë, ku bëhat buka, populatën si brumë, kure këm pa pardje në mbramje, që u hapë gjamija dursit, ku thëmë, vallahi, atëherë na duhet atë brumë, që ne kemi atë potencial të madhë, para veti, me ditë me e gatue, inshallah u tala. Allah i në fërcof të gjithë dhe,